Kandidati i Partisë Demokratike për deputet që përfaqëson Forumi Rinor Mario Runa po vjon intensivisht fushatën zgjedhore. Runa po takon strukturat dhe qytetarët e rajonit numër 3 në kuadër të zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare të 11 majit, ndërsa në këto takime kanë marrë pjesë edhe demokrat qendrestar, drejtuesi politik i qarkut Bujar Leskaj, drejtuesi fushatës së Vlorës Atyrt Hoxha, kryetari i Partisë Demokratike Hysni Shara dhe sekretarja politike e Degës Nada Meçorapaj. Kandidati i Partisë Demokratike Mario Runa po shpalos programin e Partisë Demokratike dhe po bisedon me demokratët për strategjinë e fushatës dhe punën që e pret Partinë Demokratike deri më 11 maj. Është jetike që të vazhdojmë kontaktet me çdo vlonjat, me çdo grupim interesi dhe të firmosim bestlidhjen për Vlorën me ta, shprehet kandidati Runaj. Entuziazmi, energjia, puna e jashtëzakonshme e demokratëve, sidomos në rajonin 3, është për të një frymëzim i madh dhe premton se do të jetë për krah qytetarëve në betejën për Shqipërinë. Runa thot se zotohet se besimin e strukturave të Partisë Demokratike në rajonin 3, si dhe besimin e çdo vlonjati, do e vendos në shërbim të tyre dhe të interesit më të mirë të Vlorës. Ai premton se dera e shtabit të tij në rajonin 3, pra rrugës Anita Bitri, është e hapur në çdo orë për çdo qytetar, e veçanërisht për të përndjekurit politik, pronarët, të rinjt, që do të gjejnë tek ai njërin prej tyre dhe një zë të pastër për interesat e tyre. Vlora është qytet historisë dhe i sakrificës, po mbi të gjitha është qyteti njerëzve që nuk dorëzohet kurrë. Sot jam këtu si një i ri, i lindur dhe i rritur në Vlorë, dhe tashmë ka ardhur koha që me besimin tuaj të kem zërin dhe të dëgjojmë në Parlamentin Shqiptar. Jam rritur me historinë të përndjekurve, të familjarëve që luftuan për lirinë dhe demokracinë. Kjo qendres më frymëzon dhe më shtyn të kërkoj besimin tuaj, demokratët dhe vlonjatët në përgjithësi, e din çmimin e vërtet të lirisë. Ne të rinjtë e sotëm kemi detyrën të mbrojmë atë me dinjitet dhe vendosmëri. Kandidati i Partisë Demokratike për deputet në qarkun e Vlorës Mario Runa ka takuar edhe një nga politikanet më të shquara europiane, Doris Pack. Ishte kënaqësi të takoja Doris Pack, ish anëtare e Parlamentit Evropian, kryetare nderi e Forumit të Gruas së Partive Popullore Europiane, shprehet Runa. Sipas tij, Pack është një nga zërat më të fortë në mbështetje të Partisë Demokratike dhe demokracisë në Shqipëri, ndërkaq ndalesa e 6 e turit kombëtar të anëtarëve të departamentit Brain Gain në ndihmë të kandidatëve të Partisë Demokratike për zgjedhjet e 11 majit ishte Vlora. Andi Mustafaj tha se Mario Runa është një kandidat me energji dhe me pasion e vizion të plot për Vlorën e të ardhmes, duke e cilësuar si Super Mario. Përshëndetje të gjithëve. Sot është ndalesa e 6 e turit kombëtar të anëtarëve të departamentit Brain Gain në ndihmë të kandidatëve të Partisë Demokratike për zgjedhjet e 11 maj. Ne sot jemi në Vlorë, Vlora qendrestare, Vlora e pavarësisë, Vlora burim frymëzimi për gjithë shqiptarët dhe demokratët. Kemi ardhur të takojmë një kandidat të ri, Mario Runa, një kandidat me energji, me pasion, me një vizion të plot për Vlorën e së ardhmes, një kandidat që qoftë në mbiemrin e tij Runa tregon programin e tij, edhe në emrin e tij Mario, Super Mario. Ndërkaq, kandidati i Partisë Demokratike për deputet që përfaqëson Forumin Rinor, Mario Runa, mori pjesë edhe në prezantimin e programit për rinin të Partisë Demokratike. Partia Demokratike dhe Alanca për Shqipërinë Madhështore kanë një ekip të shkëlqyer, i cili prezanton te qytetarët një program dhe një vizion shpresdhënës, optimist dhe tërësisht të zbatueshëm, thot ai. Të rinj shqiptar, të rinj vlonjat do rikthejnë shpresën në Shqipëri. Grant 30.000 euro për blerje banese, 200 euro për studentët, 250 euro për çdo fëmijë që jeton me një prind dhe në zonë nuk ka shkollë publike, dhe amnisti taksash për të rinjt që hapin Supermarket ose kthehen nga jashtë për të hapur një biznes. Janë vizioni për të rinjt shqiptar që meritojnë më të mirën, thot kandidati Runa, duke theksuar se të rinjt do e bëjnë Shqipërinë shtëpinë e tyre sërish.